të dashur miq, shok, familjar, dhe bashkëdhjetar. Ju falenderit shumë për mesazhet e shumta që më çuat. Sapo kam dalë nga spitali ushtarak, ku më kanë bërë vizitën, por nuk më matën as temperaturën, nuk kam një djegje të brendshme, inshallah nuk është hemoragji e brendshme, sepse kam një dhimbje koke shumë të madhe, por doktorët atje nuk kishin të gjitha mjetet të më fashonin dorën e dëmtuar, dhe më kanë dhënë receta me ilaçe edhe se çfarë duhet bëj pomadë njërën e tjetrën. Inshallah me kaq, edhe këtu mbaroj. Ju falenderit shumë. Kam një shoqe që më kanë ndihmuar t'ju kthej juve përgjigje, sepse mua s'më shofin as syt nga dhimbja kokës. Por do bëhem më mirë, kështu që mos u shqetësoni. Faleminderit.